Përshëndetje. Ka diçka paradoksale te njerëzit. Të gjithë e dimë se gënjeshtra është e gabuar, por shumica prej nesh ndjen të kënaqur kur dikush na gënjen bukur. Nëse dikush na thot se dukemi më të rinj, se kemi bërë një punë fantastike, dhe kur e dim që nuk është ashtu, ndjem një si nxehtësi të kënaqshme, të brendshme brenda vetes së. Pse ndodhi kjo? Për ta kuptuar, duhet hyjmë në psikologjinë e egos, e vetvlerësimit dhe të iluzioneve që na mbajnë gjallë. E para, egoja kërkon konfirmim, jo të vërtetën. Nga një këndvështrim evolucionar, njeriu nuk është ndërtuar të kërkojë të vërtetën absolute, është ndërtuar të kërkojë mbijetesën dhe ndjenjen e përkatësisë. Kur dikush na thot, je i zgjuar, je i bukur, je unik, ose e negon ton atë zërin e brendshëm që do të ndihet i vlefshëm dhe i rëndësishëm. Dhe kur i dim se komplimenti është egzagerim, ai prap aktivizon të njëjtat qendra shpërblimi në tru, dopaminën. Truri ynë nuk është aq cinik sa ne. Merr për të mirë qenë çfarë i jep kënaqësi. E dyta është vetvlerësimi është drogë. Një nga nevojat më bazike psikologjike është vetvlerësimi. Ne duam të ndjemi se kemi vlerë. Ne duam të ndjemi se jemi të veçantë. Por realiteti i përditshëm është se na përplas me të kundërtën, me kritika, me presion, me dështime. Një gënjeshtër e vogël, sa të shkon kjo këmisha, kjo bluza, ky fustani, funksionon si një shot dopamine. Dhe është ndryshe nga të ngrënit çokollatë kur je i stresuar. Nuk ushqen, por të ngushëllon. E treta, iluzioni i kontrollit dhe i përmirësimit. Ne e duam iluzionin se po përmirësohemi, se po ecim përpara. Kur dikush na thot se jemi më të zgjuar ose më të pjekur se të tjerët, ai na ushqen narrativën tonë të brendshme se jemi në rrugën e duhur. Ky është një mekanizëm i njohur në psikologji. Megjithatë, gënjeshtrat që na lavdëron është si një pasqyrë që na jep versionin e Photoshopit të vetes sonë. E katërta, nevoja për përkatësi dhe miratim shoqëror. Një tjetër arsye pse na pëlqen të gënjehemi është sepse komplimentet dhe lavdërimet tregojnë miratim shoqëror. Edhe kur janë gënjeshtra, ato sinjalizojnë që tjetri dëshiron të ketë marrëdhënie të mirë me ne. Psikologjia sociale ka treguar prej dekadash se njerëzit kanë nevojë për përkatësinë. Gënjeshtrat që na bëjnë të ndihemi të pranuar funksionon si ajo Coca-Cola kur pim në një party të gjithë bashkë. 5. Efekti placebo emocional. Ashtu si placebo funksionon në mjekësi, ku një pilulë bosh që s'ka vlerë mund të jetë lehtësim real nga simptomat, edhe një gënjeshtër pozitive mund të ketë efekt placebo në vetvlerësimin tonë. Po të thuash vetes çdo ditë, jam i aftë, jam i bukur, truri fillon të besojë deri diku dhe kjo ndryshon sjelljen që më pas ndryshon edhe realitetin. Nuk është çudi që afirmimet pozitive janë një industri miliardçe. Në fund, trupi dhe truri reagojnë më shumë ndaj perceptimit se sa ndaj faktit. E gjashta, siguria psikologjike. Gënjeshtra sigurojë nga realiteti. Realiteti shpesh është i dhimbshëm. Jo të gjithë jemi të bukur, të mençur apo të mpret në çdo fushë. Gënjeshtra që na afrojnë të tjerët na mbron përkohësisht nga ky realitet dhe na lejon të funksionojmë. Në psikoterapi, ky quhet mekanizëm mbrojtës. Ne preferojmë iluzionin e këndshëm përballë së vërtetës së ashpër. Një kompliment i rrem është si një batanie psikologjike në një dhomë të ftohtë. E shtata kultura e komplimentit dhe e marketingut. Shoqëritë moderne janë të ndërtuara mbi reklama dhe marketingun. Çdo ditë na thuhet se ky krem do ju bëj më të rinj. Kjo makinë ju bën më të veçantë. Ne jemi të stërvitur të marrim dhe të pëlqejmë gënjeshtra që na thonë se jemi më të mirë se realiteti. Një kompliment nga një njeri
bëhet thjesht vazhdimi i këtij bombardimi. Truri ynë e shesi diçka të njohur, prandaj dhe e pranon me kënaqësi. E tetë është efekti Barnum. E gjitha tingëllon si unë. Shumë lavdërimi apo horoskop janë të formuluara në mënyrë që të tingëllojnë të sakta për çdo. Je person kreativ, por ke nevojë për pak stabilitet. Ky është efekti Barnum. Njerëzit pranojnë një përshkrim të përgjithshëm si specifik për ta. Kjo është arsyeja pse gënjeshtrat që na bëjnë të ndjehemi mirë, duken kaq të sakta, ato janë dizenjuar të jenë të tilla. E nënta, pse disa njerëz si durojnë dot gënjeshtrat? Jo të gjithë jemi njësoj. Disa njerëz kanë vetëvlerësim të qëndrueshëm dhe preferojnë të vërtetën dhe kurdhem. Për ta gënjeshtra apo komplimentet e kota duken poshtëruese. Psikologjikisht, kjo lidhet me një identitet më të integruar, me një egocentrizëm më të ulët, por shumica njerëzve janë mesatar. Pak gënjeshtra i duan, pak të vërteta i duan, edhe varet nga situata. E dhjeta, çfarë ndodh kur gënjeshtra bëhet standard? Ka një anë të errët. Nëse ushqehemi shumë me gënjeshtra, humbasim lidhje me realitetin. Vetëvlerësimi bëhet flusk, marrëdhëniet bëhen të sipërfaqshme dhe zhgënjimi është i pashmangshëm kur realiteti përplas derën. Në psikologji, kjo njihet si iluzione grandioze dhe mund të çojë në vetë shkatërim social ose dhe emocional. Një kompliment i rem i herpasershëm është si sheqer, si karamele. Një dietë me sheqer çdo ditë është hel. E 11-ta, si ta balancojmë? Nga një këndvështrim terapeutik, problemi nuk është që njerëzit duan të gënjehen. Problemi është kur gënjeshtra bëhet i vetmi burim vetëvlerësimi. Zgjidhja është kultivimi i një vetëvlerësimi realist, që nuk ka nevojë për doza të mëdha mashtrimi. Në këtë mënyrë, komplimentet qoftë të vërteta apo jo, nuk do të na lëkundin shumë. E 12-ta, një sy më i qeshur, më me humor. Le ta pranojmë të gjithë se kemi qejf të na thonë sa mirë dukesh sot. Edhe kur jemi të lodhur ose të kaputur, ose je i mrekullueshëm në këtë fushë, po. Dhe kur s'kemi bërë një mrekulli, nuk ka turp këtu në këtë mes. Është pjesë e natyrës njerëzore. Çështja është të mos e shesim shpirtin për një kompliment. Në fund të fundit, më mirë një vërtet e thjesht se një gënjeshtër e shtrenjtë. 13-ta, një pasqyrë më realiste. Na pëlqen të gënjehemi sepse gënjeshtra që na lavdëron na ushqen egon, na ngro vetëvlerësimin dhe na jep përkohësisht ndjenjen e miratimit. Por kjo nuk është dëshmi topsie, është thjesht funksionim njerëzor. Evolucioni nuk e ka dizenjuar njeriu të jetë roboti së vërtetës, por qenie shoqërore që ka nevojë të ndihet e vlefshme. Sekreti është të dimë kur po na gënjejnë dhe të mos bëhemi skllëvër të kësaj gënjeshtre. Prandaj herën tjetër që dikush ju thotë sa i zgjuar je, mos u ndjeni keq, që po ndjeni mirë. Por mos harroni edhe të buzëqeshni edhe të pyesni veten, e ka seriozisht apo po më jep ndonjë dozë placebo ky? Vetdia është antidoti më i mirë ndaj çdo gënjeshtre. Miq, këtë do të thosha në këtë video, ju falenderoj për vëmendjen. Nëse dëshironi mund të bëni komente tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim për të marrë video tjetër her pas here. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshim.